Në një takim me student të Universitetit të Shkodrës, kandidati për deputet i Partisë Socialiste, Benet Beci, ka ndarkën vështrimin e tij për zhvillimin e qytetit. Të ndezim në Shkodrë një transformim dhe më të shpejtë se ç'është bërë në gjithë pjesë të tjera të Shqipërisë. Ajo që ka ndodhur është që pjesa që Shkodra ka mbetë pak më mbrapa, lëvizjeve dhe zhvillimeve urbane dhe të tjera, ne të kemi mundësi ta çojmë përpara. Hapja e Shkodrës dhe rikrijimi i konceptit që Shkodra do të jetë qendër rajonale, studentore, turistike, e cila do të shoqërohet me investimet të infrastrukturës, cilat janë domosdoshme. Kishim rrugën që vjen nga Tirana me katër kursi, siç është vazhdimi tjetër, që mos kemi probleme. Kisha hyrjen e Shkodrës, që tishte një hyrje dijetoze për një qytet që ka liçenin që kurfutesh nuk duket, që ka lumin që është kryshtyrë në një problem, e që ka qendër kulturore dhe historike që s'ke një shesh, që s'ke një park tamam me thënë drejtën, por nuk fillohet të them kështu, se s'du them qa s'ka, du them qa duhet ketë. Pra, gjëra që duhet ketë qyteti normalisht, ne duhet të bëjmë tani pa tjetër këtë gjë. Gjatë komunikimit me studentët, Beci ka nënvizuar rëndësinë e bashkëpunimit të gjithë aktorëve për ta kthyer sa më shpejt Shkodrën në një qendër rajonale, edhe për te i kufinjve të Shqipërisë. Të rinjtë kanë evidentuar disa nga problematikat e përditshme, ndërkohë që kanë ndarë me kandidatin Beci edhe opinione për zhvillimin e qytetit.